Se ne ke. Doi se ne për. Vesh ti magar. Jem dia marrja dha ke presë. Ti kemi se ne ke. Ti se duhet. Ti se duhet ti magar. Shembo, shembo. As e kalm në as e snos as kujon. Me ti marr me at po. Kot. Ja dal. Pjesa. Me katër rrema, pjesë muti. Asi kokër se ka ato. Asi kokër. Çka, komulin to. Ka sa ka vesh. Po çmolla. Po çmolla më mirë. Po ka tri shega. Shegat janë të mira. Shegat janë mirë. Shegat ku më bëj? Është ka vosa atje nuk u rrit. Po mirë ka. Mirë ka. Mirë sa më. Mirë ka, ka gjë hasta. Për zot.